Tokat bujësore në zonën e Dumres për të tretin vitradhës janë pushtuar nga karkalezi, i cili ka dëmtuar të mbjellat sezonale. Infeksioni më i madh paraqitet në zonën e Belçit, por vatra sporadike ekzistojnë edhe në fshatra të tjerë. Sipas fermerëve, karkalezi ka dëmtuar të gjithë të mbjellat, ndërsa tashmë po dëmton edhe pemtarinë. Dëmi është i konsiderueshëm, çka për ta do të thotë falimentim. Shumë të ka, ka shumë edhe vjetë që shumë, po dhe si vjetë më shumë është. Në Lëmionç nuk kam korra si kosër, asë një kosër. Së përkatje i kam do 3-4 herë, s'ka bë efekt, përveç se ta provoj bashkia së përkatje aerore. Humbja ka qenë bi 300.000 lek. Bi 300.000 lek. Bi 300.000 lek. Kjo është e vazhdueshme, vjetë ai bëri namin. Fatmir Ozoni, drejtori i Drejtorisë Rajonale të Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimeve, pasi ka inspektuar situatën në terren, thotë se sipërfaqet të tëra në Belsh ndodhen në kushtet e emergjencës, ndaj ka urdhëruar menjëherë nisjen e dezinfektimit në njësinë administrative Kajan. Në fakt jemi në kushtet e emergjencës, për vetë faktin që zona e Belshit është një zonë, një vatër, gjithmonë ka qenë aktive, ne është ndërhyrja e dytë që të bëjmë këtë vit. Në vitin e parë rezultatet qenë pozitive, për faktin sepse zhdukën disa vatra dhe si vjet ato vatra nuk janë, kemi vatra të reja, dhe cilat në mbështetje në Ministrisë të Bujësisë, Autoritet Kombëtar të Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve dhe Drejtorisë Rajonale të Elbasanit, neve sot kemi marrë të gjitha masat për të ndërhyrë në të gjitha parcelat dhe vatrat e prekura nga karkaleci Marokan dhe italian. Është një insekt i cili sjell dëme të konsiderueshme në bimët e arave, në të mbjellat dhe në të gjitha sipërfaqet e prekura. Dezinfektimet sporadike të vetë fermerve rezultojnë të pasuksesshme pasi karkaleci lëviz dhe rikthehet, ndaj do të ndërhyet me mjetet të Ministrisë së Bujqësisë për të shpëtuar ato prodhime që kanë mbetur pa u dëmtuar.